ndërruar, jemi në prag të një shkolle e cila do t'i hapje dyert e saj. Një shkollë e cila në mëson devotshmërinë, në mëson pendimin, koha sezona ku falen mëkatet, ku shpëton nga zjarmi xhehenemit, kohë e cila hapën dyert e xhennetit, mshelën dyert e xhehenemit. Kjo shkollë ka një pozitë të madhe të zemrat e besimtarve dhe muslimanve. Për shkak se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka dalluar, e ka ngrit, janë ditë të caktuara, kush din të fitan dhe të fitan, kush nuk din të fitan dhe të humbje, për këtë arsi Allahu subhanahu wa ta'ala e ka cek në Kur'an dhe ka dalluar, dhe ka thënë që shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, muaj Ramazanit është muaj në të cilin ka zbritur Kur'ani, udhëzim për njerëzit, muaj i devotshmërisë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba lil ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju të cilët keni besuar, ju shbo obligim agjerimi, ashtu si që bo atyre para jush, për shka, leallekum të tëkun, që ju të bohni të devotshëm, që të keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, se agjerimi është një sekret, i cilë në ban që ne të kemi frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, në ban që ne të afromi afër Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk është rastisht ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që transmetohet nga Ibn Mesudi radhiyallahu anhu, që ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasallam, o ju rini, kush ka mundësi të martohet, le të martohet. Kush s'ka mundësi, le të agjëron. Nuk është rastisht që ju ka drejtuar rinis. O ju rini, kush ka mundësi të martohet, le të martohet, mos tavanon martesën, se ka pasoja të rrezikshme. Kush s'ka mundësi le të agjëron, pse? Se agjërimi është mbrojtje. Se pse të rrit, e s'ka thonë o ju pleqsh, o ju plaka, o ju të rrit. Se të rrit janë, nëse ju hapën dyert e mirësive, ato ndërtojnë dhe ecin para. Rujna Zot, nëse ju hapën dyert e shkatrimit dhe mëkateve, ato të bëjnë çrregullime në sipërfaqen e tokës. Dhe jemi duke pa në ta shërinin në kohën e fundit, në TikTok, se qëfar gërdina jënë duke ba. Se jënë hapë dyert e të keqës. Të rritë nëse uzohën, ndërtojnë në kalaja. Nëse të vjojnë, rënojnë në kalaja. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë, o ju të rritë. Agjërimi është mburoje për shkak se ndal ushqimin, të dobëson forcën. Se njeriu jeton me gjakun që e posedon. Gjaku don ushqim. Gjaku nxehet. Për këtë arsye që kanë hulumtuar shkencën sepse tre ditë të bardha me bë hijame. Se kanë afruar ato tre ditë ka krime të mëdha në sipërfaqen e tokës. Se ngritet gjaku. Kur do bëhet hijame ditët e bardha, del ajo hidhrimi. E pastaj kur të ushqet gjaku, se gjaku ushqet me ushqim, e shejtani hecën në qarkullon me gjakun e njeriut, e kështu që a i merë forcë shejtani dhe të nëzit, e kur të agjërosh, i dopsohet gjaku, dopsohet shejtani dhe krimet jenë më të pakta. Dhe ashtë që dalën është muaj shkolla e pendimit, që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, prej Ramazan, Ramazan, prej umrës, numra, fshihen mëkatet e vogla të risa nuk ban të mdoja. Besimtarët muslimant, si e pritin njerëzit këtë muaj? E pritin më mëkate, me gjumë dhe përtaci, apo me adhërim dhe këthim të Allahu subhanahu wa ta'ala?
Converted the disadit. Njerëzit ndohën në pritjen e muajt Ramazanit, ndohën në dy grupe. Një grup i cili nuk përgatitet për Ramazan as pak, as se ka det. Killoj, ki grupi njerëzive janë ata që sagjerojnë, ata që s'falen, ata të cilët nuk ju intereson dini Allahut. Këtive s'ju intereson. Këto janë pak. Por, kush prej nesh një vdikant, është mirë që t'ja përcjell. Ti thiri në din, ti thiri në daver, t'ja kujton në këtë farës të maftë Allahut subhana wa ta'ana. Se to janë njerëzit të cilët i bëjnë zulum vetës atyra, i bëjnë padrejtësi vetës atyra, që këto të kthehen saj në dunja, të pendon të kthehen të Allahu, para se të humbin dunjon dhe ahiretin. Se këlloj njerëzive e humb edhe dunjon edhe ahiretin. Grupi i dytë, lloji i dytë njerëzve të cilët përgatiten për Ramazan. Këlloj, ki grupi njerëzve ndahet në tre pjesë, në tre kategori. Edhe këto që përgatiten për Ramazan, ndahen në tre lloje. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُخْتَسِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Ka për tyre të cilët i bajnë zulum, padrejtësi, janë të padrejt ndaj vetës e tyre. Për tyre janë që në mesatarë, dhe nga ka për tyre të cilët ngarojnë dhe shpejtojnë në vepra, në mirësi në vepra të mira me lejen, me vullnetin Allahut subhanahu wa ta'ala. I pari llojnë prej besimtarve, prej muslimanve që agjerojnë, që i bëjnë zullum vetës atyra. Këj lloj, kjo shtres e vlezrive tonë më katar, janë se tër vitin a i jeton me mëkate dhe gjunahe. Jeton me mëkate dhe gjunahe. Është i shkujdesëm gjatë vitit, nuk e ka derë. Veç kur dëgjon, Ramazoni është e ardhë, i msakijet në par supermarketa, i msakijet ku të hinsh, ku të dalish, thuaj se kja më shumë është ba një reklam, në falin për biznise, për bizneset e tyre, se sa mi njallë njerëzive adhurimin. E kjo njerëzive, kur dëgjojnë, kur ju bjen një msakijet në dorë, pas ka ardhë Ramazonja. Ta është duhet me bëjnë një plan. Edhe këto bëjnë një plan. Bëjnë plan kur t'i shonë filmat, si t'i dëllatojnë filmat, bëjnë plan ku do t'lujnë gurë, bëjnë plan ku do t'lujnë letra, bëjnë plan ku të hargjën kohën, bëjnë plan pas të raviz të rinë si firë ku me nejtë, kur t'firë e zoni sabojt, Allah e këberë vetëm ata shkajnë në gjumë. Edhe do përgatitën, për këtë në këtë mënirë përgatitën. Përgatitën lojnat, filmat, futbal me njerën basiftari, taravija, kërkun në kosh në rënd, edhe këto vetëm se si ta kalojnë kohën. Pastaj ka një loj përgatitje tjetër, ajo është përgatitja e ushqimit. Shkojmë në market dhe bëjmë ushqim si me u përgatit për luftën e tretë botërore. Raftat të zbrazër në për marketa. Si në Ukrajinë që ndodhi ditët e para. Pse Ramazoni vjen. Sikur se kur të vjen Ramazoni, sikur se në ka ardhë muj i barkut. Jo muj i devoshmëris. Ta është loj loj ambëlsira, loj loj ushqime, loj do të shpenzimet më të më loja i bëjmë në Ramazane. Sikur se muj i barkut, jo muj i adhurimit, muj i badetit. E këto përgatiten me loj loj e të ushqimeve. Depot të jenë flatë. Këto agjerojnë, por tërditën flenjë. Tërditën flenjë, sikur se me qenë të vdekur. Këto agjerojnë, por zgudzon gruja smit me ju forë përsa përshka cigare tërditën s'ka dhesë. Këto agjerojnë, por zgudzon kush me i folë. Se është Ramazan like, këti mos i folë tash, këto ditë. Subhanallah, kja është o lazër të ndashëm një gabim, një njeri i cili i bën padrejtësi vetës e ti. Pastaj, kur qohë për rejftarit 5 minuta,
5 minuta, zgudzojnë me i fol, edhe si të shlohet në ushqim, fort, të në thëtë se në levizi me falak shamin. Të në të ravithët ka mëndër shumë, valla së mujmë në falë. Ri prapë shpi. Pas taj vazhdo në prapë një epizodën e ditë, pjesën e ditë, se ku të hargjoj e kohën në basë të ravizë. Këto njerëzit të dashër, vlezrit tonë, më katar të dashër, këto jenë vlezrit tonë, jo se s'kanë qefë të pendohën. Këto kanë dëshirë të pendohën. Dhe shdoherë për Ramazani, thotë këtë Ramazan dhe bënroj. Këtë Ramazan dhe bona njeri tjetër. Problemet, dy problemi i kanë këto. E para, ose nuk janë besnik me Allahun subhanahu wa ta'ala, atë tobën, atë pendim e ke vesh formalisht, jo për një meh mu këthit Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe për këta arsye nuk ke të ufik, nuk ke sukses. E dyta, problemin e dyta kanë pse të njerëzit dështojnë, edhe pse ka qef të pëndohet, se nuk e ka adhurimin i badetin të tipar. Nuk e ka ki që i lexon Kur'an, nuk e ka ki që i falët, nuk e ka ki që regullisht sjellët në xhami. Tash pse Ramazan ashtë, ajde të shkëm xhami. Keni po ditët e para, mbushën xhamiat edhe jashtë në borë. Si të kalën 10 ditë që në parë, fillon të u paksu xhamati. Kjo tregon që ti nuk ja ai që e don i badetin. Ty e të shku pas daldave. Ty ishe njerës që në orientua tje dhe shkon. Jo, du të vendosish që këtë vit do të ndryshojnë se vitin tjetër patën vetëm 6 natë të ravi. Si vjetë dhe të bëjtë tobe të Allahun subhanahu wa ta'ala, se unë e di shumë njerëzi që kanë vdekë këtë vitë. Ka mundë si unë jam në listë si vjetë. Kjo është loj i pari njerëzive që i bëjnë zullon pa drejtësi vetës e tyre. Loj i dytë, ashtë i atyre të cilët janë mësatar. Janë njerëzit të namazit, njerëzit të Kur'anit, njerëzit të xhamisë. Por, këto kur hinë në Ramazan, në këtë shkollë, hinë pa plan program. Thotë, unë i lexoj Kur'an, unë i shkoj në xhami, nuk banë plan program. Por, gjatë kohëve, humbët koha, ki prap lexon. Por, jo që të arrije më shumë, që të ashton adhurimin dhe Allahut më shumë, që të afrohet sa më shumë dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe problemit e këto është se nuk banë në plan program, dhe e dyta është që najherë lëshohemi në mirësi që na i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Është halal, lësho. Nuk prish punë. Shpenzimet bën të tepërta, vizitat të tepërta, dalje në për tregët pa nevoj, fjalë pa nevoj, përtaci po, do thot i ka përtacia. Vizitat, sa ndë të shkoj filan restoranti, nesër prama filan restoranti, sot jam preval, pas njësër jam gostivar, që të pa njësër jam në shar, pas ta jam filan vendi, kur të mbrishtu je lodh, i falë dyre qatë dhe delja shamis. Nuk në ndodhin këto? Në ndodhin të uaj se për shdo vite. Për këtë arsie duhet të vendosmi në se shka duhet të bajnë gjatë muaj të Ramazanit, këto ditë kanë artë, ne tash duhet të trajnojmë vetën, edhe këto ditë që kanë ngecur dhe të shohim i nëse si të dalimi ma me sukses gjatë kësaj shkolle. Lusë Allah subhanu wa ta'la që Allah të na jabë vullnet, lusë Allah subhanu wa ta'la që Allah të na mundëson të arrim këtë muaj të bekuar. Inë alhamdëlillahi në ahmedu wa nëstainu wa nëstaghfiru wa në udhë billahi min shururi anfusina wa sejati amalina men jehdihi lahu fela mudilla lah wa men judlil fela hadia lah wa shhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد لويترات اش ata të cilët çdo herë ngarojnë në vepra të mira. Këto këto njerëzive e kanë tifar të adhurimit. Këto jo se kanë bos zakan mu falë, me lezu Kur'an, me dhënë sadaka, asësi, këto adhurimin e kanë bo pjesë të jetës të tyre. Pjesë të jetës të tyre. Këto, jo që i plotsojnë farzët, vajibët, obligimet, po këto i shtojnë e veprat të preferuarat.
Në fjarë tjetër, i shtojnë veprat na file. Këto një loj njerëzive, jo që largohet prej harami, këto ki loj njerëzive tenton ndaj çdo gjëre që nuk është, që është me kru, nuk e preferuar të largohet, të lenë, se ki don të afrohet të Allahu subhanahu wa ta'ala. Për njerëzive bashkohor, ka Allazar që tregon, që ka po zakon ka 3 orë me falë namaznate. Ka 3 orë. Një natë është lodh, ka falë, është qumë vonë dhe ka falë një orë, dhe e ka qërtuar vetën e vetë. Paramendojni, në kohën bashkohor, pas ka njerëzi që vetëm se ka falë një natë, një orë namaznate, e ka qërtuar vetën, se zakon e ka 4. E nëse him dhe kthehemi të selefi, të të parët tonë, a thu valë, ka sa kanë falë ata? Për këtë arsye të parë tonë janë kanë që e kanë pritur Ramazanin me adhurim. Ka pas prej selefi që kanë thonë muaj Rexhep është muaj i mbjelljes. Muaj Shaban jemi tashne, Rexhep është ai që kaloi para këtij. Ka thonë është muaj i vaditjes. Shabani është muaj i vaditjes, kurse muaj Ramazanit është muaj i korrjes, i fitimit. E prej selefe ka pas që kanë pas zakon me lexue me bo hatme në 3 ditë. Në gjdo 3 ditë me bo një hatme. Ramazani kur ka ardhë e kanë bo në gjdo 2 ditë një hatme. Kur ka ardhë dhe që i fundit e kanë bo në 1 ditë një hatme. Ka pas prej selefit, prej atyre që ngarojnë në veprat të mira, të cilët nuk kanë bo agjërim në shtëpin e tyre, por kanë bo në shtëpit e fukarave, të të varfive. Nuk ka bo iftar pa të varfër. Prej tyre ka pas që lojtë e sadakajave i ka shtu. Jo vetëm një lojtë e sadakas, po shmunduar shumë loje të sadakave. Këto janë njerëzit të cilët e ruajnë vetën e tyre dhe mos ta humbin kohën e tyre në thash e thanme dhe mos ta humbin kohën e tyre në gjërat të kota. Ka pas prej selefit skandal prej shtëpijave të tyre që ta ruajnë agjërimin e tyre. Që mos të shikojnë haram, mos të dëgjojnë haram dhe mos të flasin sende të kota. Ka pas prej selefit o vlazër të ndeshëm, që pas Ramazanit, kur kanë baruar Ramazanit, kur e kanë parë në dytën e bajramit, njerëzit duke kesh, duke lozur, duke bohajgare, duke unë kohën, ka thonë nëse janë këta, që me të vërtet jesh pranuar agjerimi i tyre, vallahi nuk është zanati i mirënjohësve kështu. Nëse janë këlloj që keshin, lozin, bojnë hajgare, san, nëse këtyre ju ka prua gjërimi, nuk është zanat i atyre që janë mirënjohës ndaj Allahot kështu me bo. Por nëse janë këtë grupë prej atyre që s'ju ka pranu nam a gjërimi, i badetër, wallahi nuk është cilësia, nuk është vej për atyre që i friksonë Allahot subhanahu wa ta'ala. Lusmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allahot në banë për këti grupit të tretë. Lusmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allahot të ruhe gjithë, vlezrit ton edhe ato grupit të mesëm, edhe grupit të parë. Ata janë vlezrit ton, ne duhet t'ja zgasmi dorën që t'i afrojmë së bashku në safet tona, në gjamin tona, që t'i nxalmi zambra tona, të gjallët dashurien dhe njëni tjetrit, të harrojmë hidhrimet, të him në Ramazan me një zambër të pastër, që të korni fitore dhe të fitojmë gjennetin Allahu subhanahu wa ta'ala, lusë Allahu subhanahu wa ta'ala që Allah i na fali mëkatet tona dhe të na bashkon në gjennetet e ti, wa aqimu salat.